Kryeministri nuk takohet me transportuesit pa u ndalur protesta. Transportuesit do ta zhbllokojnë rrugën nëse marrin garanci nga kryeministri. Qeveria do t'i paguajë të gjitha faturat energjisë elektrike që i kanë komunat dhe institucionet. Borxhi arrin në rreth 35 milion euro. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale tha se nuk do të rriten shtesat për fëmijë, por do të rritet paga minimale. KFOR kërkon që të shmanget çdo përshkallëzim i ri në veri të Kosovës, i bën thirrje Prishtinës dhe Beogradit për dialog. Të nderuar përshëndetje. Transportuesit privat janë të gatshëm që ta ndalin protestën dhe të zhbllokojnë bulevardin Ilinden, vetëm nëse marrin garanci nga kryeministri Dimitar Kovacevski për zgjidhjen e problemit të tyre. Në ndërkohë kryeministri ka thënë se nuk takohet me ata pa u liruar rruga. Kryeministri tha se kur të plotësohen kushtet për dialog pa presion, të bazuara në fakte dhe me përfshirje në të gjitha atyre që janë komponent për zgjidhjen e problemit, atëherë mund të ketë takim me transportuesit privat. Kërkesën e transportuesve privat për të takuar do të pranoj, por pasi të krijohen kushtet për dialog dhe pasi të largohen blokadën nga rrugët e kryeqytetit, kështu deklaroi kryeministri Dimitar Kovacevski. Kryeministri tha se kur të plotësohen kushtet për dialog pa presion, të bazuar në fakte dhe me përfshirjen e të gjitha atyre që janë kompetent për zgjidhjen e problemit, atëherë mund të ketë takim me transportuesit privat. Maqedonia e Veriut si vend antar i NATO-s do të vazhdojë me kontributin e saj aktiv në ruajtjen e stabilitetit të Ballkanit Perëndimor, që është dhe prioriteti ynë kryesor i politikës së jashtme. Vendi ynë është fuqimisht i përkushtuar për promovimin e vlerave euroatlantike, si dhe mbështetjen e antarëve të tjerë të kartës në realizimin e aspiratave të tyre euroatlantike. Ndërkaq, Kemal Muriç, antar i kompanive të transportuesve privat, tha se janë të gatshëm të zhbllokojnë bulevardin Ilinden në rase marrin garanci nga kryeministri Kovacevski për zgjidhjen e problemit. Si kryesuesi ardhshëm i APES, tashmë po marrim iniciativën për revitalizimin e mëtejshëm të kartës. Qëllimi është jo vetëm ta forcojmë, por edhe t'i japim APES rolin e duhur në rajonin ton, në një farë mënyrë, përmes një koncepti të ri apo një narrative të re, të bëjmë një përshtatje të qëllimeve dhe misionit të kartës, sipas sfidave të reja gjeopolitike dhe rrethanave të reja në të cilat ndodhet rajoni. Muriç përsëri ka bërë thirrje kryeministrit që t'ia marrë ingerencat kryetare së qytetit të Shkupit Danela Arsovska për transportin. Përndryshe, transportuesit privat kërkojnë nga qyteti i Shkupit që t'u paguhet borxhi afro 2 milion euro, ndërsa të njëjtit janë duke protestuar tani më disa javë dhe me autobuset e tyre e kanë bllokuar bulevardin Ilinden. Qeveria do t'i mbulojë të gjitha borxhet e energjisë elektrike që i kanë institucionet shtetërore. Kryeministri Dimitar Kovacevski sqaroi se kanë bërë një rishpërndarje të mjeteve financiare. Komunat, ndërmarrjet publike dhe ministrit kanë fatura të energjisë elektrike në vlerë prej 35 milion euro. Qeveria do t'i mbuloj borxhet e papaguara të energjisë elektrike në institucionin shtetror EVN, njoftoi kryeministri Dimitar Kovacevski në konferencën e sotme për media. Ai tha se për shkak të rritjes së çmimit të energjisë elektrike, qeveria ka bërë një rishpërndarje të mjeteve financiare. Këto janë organizata buxhetore dhe për shkak të rritjes së çmimit të energjisë elektrike, qeveria ka bërë një rishpërndarje të mjeteve financiare që janë miratuar dhe do t'i dorëzojë në kuvend për të siguruar funksionimin normal të këtyre institucioneve. EVN ka dhënë kohë disa institucioneve deri më 15-tin të këtij muaji që të paguajnë borxhin për energjinë e konsumuar, përfshir qendrën klinike dhe hekurudhat e Republikës së Maqedonisë së Veriut, transport dhe të tjera. Komunat, ndërmarrjet publike dhe ministrit kanë faturat e energjisë elektrike në vlerë prej 35 milion euro ndaj EVN-s. EVN nuk zbulon të dhëna të detajuara se cilat institucione janë debitorët më të mëdhenj për shkak të mbrojtjes të dhënave të konsumatorëve. Sipas të dhënave, komunat kanë rreth 17 milion euro borx, ndërmarrjet publike rreth 8 milion dhe ministrit rreth 10 milion euro. Në shkurt, siç thoshte atëherë komisioni rregullativ, ky borx ishte rreth 23
milion euro dhe rritja më e madhe ishte nga korriku e tutje, sepse atëherë u rritën edhe faturat. Borgjet më së shumti janë të 12 muajve të fundit, por disa janë të 3 viteve të kaluara. Qeveria nesër në mbledhje do të emëroj drejtorin e ri të Agjencisë Sigurisë Kombëtare. Nesër do të ketë drejtor të ri të ASK-s, deklaroi kryeministri Dimitar Kovacevski në konferencë për media duke u përgjigjur në pyetjet e gazetarëve pa publikuar detajet të tjera. Drejtori aktual Viktor Dimovski jep dorëheqje për shkak të zgjedhjes së tij për ambasador në Francë, ndërsa emërimi ende nuk ka kaluar në kuvend. Ndërsa Komisioni Mbikëqyrës Parlamentar nuk arriti të përfundoj marje në pyetje të Dimovskit për shkak të rjedhjes së seancës e cila ishte e mbyllur për publikun, kur u shqyrtua skandali me oligarkun Ukrajinas Onishchenko. Ndryshimi në shërbimin sekret vjen pas zbulimit të skandalit me dhënjen e nënshtecisë të shtetasit Ukrajinas Oleksandr Onishchenko. Maqedonia e Veriut merr kryesimin e kartës për vitin 2023. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani tha se si qëllim është jo vetëm të forcojnë kartën, por edhe të japin APS rolin e duhur në rajon. Ai sqaroi se përmes një koncepti të ri planifikojnë të bëjnë një përshtatje të qëllimeve dhe misionit të kartës, sipas sfidave të reja gjeopolitike dhe rrethanave të reja në të cilat ndodhet rajoni. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani ka marrë pjesë në takimin ministror të SBA-s, Karta e Adriatikut, që u mbajt në Podgoricë të Malit të Zi. Në kuadër të takimit, Maqedonia e Veriut merr kryesimin e kartës për vitin 2023, kur edhe shënohet 20 vjetori i themelimit të saj. Në fjalimin e tij, Osmani e theksoi rëndësinë e avancimit të bashkëpunimit rajonal dhe nevojën e forcimit të kontributit të përbashkët rajonal në ruajtjen e sigurisë dhe stabilitetit të rajonit, duke theksuar edhe mbështetjen e fuqishme nga Shtetet e Bashkuara në këtë drejtim. Maqedonia e Veriut si vend antar i NATO-s do të vazhdojë me kontributin e saj aktiv në ruajtjen e stabilitetit të Ballkanit Perëndimor, që është dhe prioriteti ynë kryesor i politikës së jashtme. Vendi ynë është fuqimisht i përkushtuar për promovimin e vlerave euroatlantike, si dhe mbështetjen e antarëve të tjerë të kartës në realizimin e aspiratave të tyre euroatlantike. Osmani theksoi se Maqedonia e Veriut ka mbështetjen e qartë të SBA-s për rivitalizimin e APS, që është në funksion të ballafaqimit më efikas të vendeve të rajonit me sfidat aktuale, gjë që ishte temë e diskutimit edhe gjatë dialogut strategjik të mbajtur me Shtetet e Bashkuara në qershor në Washington. Si kryesues i ardhshëm i APS, tashmë po marrim iniciativën për revitalizimin e mëtejshëm të kartës. Qëllimi është jo vetëm ta forcojmë, por edhe t'i japim APS rolin e duhur në rajonin ton, në një farë mënyrë, përmes një koncepti të ri apo një narrative të re, të bëjmë një përshtatje të qëllimeve dhe misionit të kartës, sipas sfidave të reja gjeopolitike dhe rrethanave të reja në të cilat ndodhet rajoni. Sipas Osmanit, agresioni ushtarak rus ndaj Ukrainës ka krijuar rrethana komplekse gjeopolitike dhe arkitekturë të rrënuar të sigurisë, si rrjedhoi kryesimi me organizatat e sigurisë paraqet një sfidë të veçantë për ta. Ndërkaq, në kuadër të vizitës së tij në Podgoricë, Osmani do të takohet edhe me presidentin e Malit të Zi, Milo Djukanovic. Pacienti që më 24 nëntor pati transplant të mëlçisë nga një donator i vdekur e përfundoi trajtimin mjekësor dhe shkoi në shtëpi. Drejtori i kirurgjisë digestive Zoran Karaxhov tha se pas një pune dhe investimi të madh kanë hapur një kapitull të ri. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali vlerësoi se ky është një hap historik përpara për shëndetësinë e Maqedonisë së Veriut. Pacienti 60 vjeçar të cilit ju realizua transplantimi i pari mëlçis nga një donator i vdekur, sot ka përfunduar trajtimin në spital dhe është dërguar në shtëpi. Ai kishte një sëmundje të avancuar të mëlçis dhe sipas mjekove praktikisht nuk ishte asnjë mënyrë tjetër për t'i shpëtuar jetën. Transplanti u krye më 24 nëntor. Donatorja ishte një grua që u konfirmua se i kishte vdekur truri dhe familia e saj pranoi të dhuronte organet dhe të shpëtonte disa jetë. Përveç mëlçis, janë transplantuar edhe dy veshka. Zoran Karaxhov, drejtori i klinikës së kirurgjisë digestive dhe koordinatori i transplanteve në këtë klinik, falenderoi ekipin e mjekëve dhe infermierëve, si dhe bashkëpunimin që patën me ekipet e tjera të përfshira në transplant, bashkëpunimin me koordinatorin kombëtar për transplantimin dhe Ministrinë e Shëndetësisë.
Më duhet të pranoj se kjo nuk ishte lehtë për të arritur. Kemi punuar shumë, kemi investuar shumë dhe këtu kemi arritur të hapim një kapitull të ri, jo vetëm në fushën e kirurgjisë digestive, por edhe në shëndetësinë e Maqedonisë së Veriut. Në fund dua të falenderoj publikisht familjen e donatorit. Pa humanizmin e tyre, ne nuk do të kishim një pacient të shëndetshëm që shkon në shtëpi sot dhe nuk do ta kishim arritur këtë sukses në kujdesin shëndetësor. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali vlerësoi se ky është një hap historik përpara për shëndetësinë e Maqedonisë së Veriut, që na radhit në sistemet më të mira shëndetësore që kryejnë me sukses transplantin e mëlçisë. Përndryshe, ky është transplantimi i 6 nga donator të vdekur gjatë këtij viti. Siç e theksova, e para është donator i një mëlçie, e cila jepet një pacienti të cilin sot e kemi përcjellur në shtëpi. Puna e përbashkët ekipore e mbi 100 mjekve, motrave medicinale, personelit administrativ, rezultoi që këtë vit të kemi transplantim të 10 veshkëve nga donatorët që kanë ndruar jetë, 2 zemra të pacientëve me gjendje të rënd dhe 10 transplantime të kryera të indit të eshtrave. Në 2 vitet e fundit, në qendrën klinike universitare janë bërë 8 transplantime të zemrave, 30 veshka, 20 inde kockore dhe tani mëlçia e parë. Ministria Punës dhe Politikës Sociale Jovana Trançevska tha se nuk do të rritet censusi për marrje të shtesave fëmijërore dhe të shtesës për arsimim. Ajo sqaroi se në vitin 2023 do të rritet paga minimale dhe synimi i qeverisë nuk është të mbajë në sistemin e mbrojtjes sociale shumicën e familjeve, por vetëm kategoritë më të rrezikuara. Nuk do të arrisim kufirin, censusin për marje të shtesave fëmijërore dhe të shtesës për arsimim, por do të arrisim vazhdimisht pagën minimale, tha Ministrja e Punës dhe Politikës Sociale Jovana Trençevska në konferencën e sot me për media, ku prezentoi propozim bugjetin e ministrisë për vitin 2023. Kjo është strategjia e qeverisë, tha Trençevska në pyetjen e gazetarëve se nëse do të ketë rritje të pragut për këtë lloj kompenzimi social, sepse me rritjen e pagës minimale në mars të këtij viti në 18.000 denar, disa familje humbën të drejtën e përdorimit të shtesës për fëmijë dhe shtesës arsimore. Synimi i reformës sociale në vitin 2019 ishte përfshirja e sa më shumë familjeve në programin e mbrojtjes së familjeve në rrezik social. Dhe për këtë arsye, shtesa për fëmijë dhe arsimim u fut jo vetëm për punonësit me të ardhurat të ulta, por për të gjithë qytetarët. Megjithatë, synimi në pjesën e pagës minimale, pra arritjen e pagës minimale, është që familjet të kenë të ardhurat më të larta brenda buxhetit të tyre, dhe për këtë arsye e kemi rritur pagën minimale në mars të vitit 2022. Trençevska theksoi se në vitin 2023 do të rritet edhe paga minimale dhe synimi i qeverisë nuk është të mbajë në sistemin e mbrojtjes sociale shumicën e familjeve, por vetëm ato nga kategoritë më të rrezikuara. Paga minimale do të rritet edhe në vitin 2023 sipas metodologjisë së re, që do të thotë më shumë të ardhura në familje, antarët e të cilëve marrin pagën minimale. Prandaj, qëllimi i qeverisë nuk është të mbajë qytetarët në sistemin e mbrojtjes sociale, por të lejojë që ata që janë më të cënuarit dhe ata që janë materialisht të pasigurt të hyjnë në këtë sistem. Dhe nga ky aspekt, ne nuk do ta kufizojmë regjistrimin e shtesës së fëmijëve dhe shtesës arsimore, por ne do të rrisim vazhdimisht pagën minimale. Trençevska shtoi se nuk është i madh numri i qytetarëve që kanë humbur të drejtën e ndihmës për fëmijë. Jo më shumë se 500 fëmijë e humbën këtë drejtë, që do të thotë se për familjet e këtyre 500 fëmijëve kemi më shumë të ardhura në buxhetin familjar nëpërmjet rritjes së pagave, tha Ministrja e Punës dhe Politikës Sociale. Vazhdojmë me lajmet e rajonit. Misioni i NATO-s në Kosovë KFOR tha se mënyra e vetme për arritjen e paqes së qëndrueshme midis Prishtinës dhe Beogradit është që palët të zgjidhin çështjet e tyre përmes dialogut dhe të arrijë një zgjidhje që respekton të drejtat e të gjitha komuniteteve. Është e rëndësishme të shmanget çdo përshkallëzim i ri dhe që çështjet të zgjidhen në mënyrë paqësore. Pasi dhuna nuk ka vend në rajon, KFOR vazhdon të jetë jashtëzakonisht vigjilent dhe plotësisht i aftë të përmbush mandatin e tij që derivon nga Kombet e Bashkuara, u tha në njoftimin e këtij misioni të NATO-s.
Tensionet në veriun e Kosovës të banuara me shumit serbe janë rritur që nga 60 ori, teksa janë regjistruar disa incidente të armatosura. Teksa policia e Kosovës ka rritur prezencën në veri, Serbia ka paralajmëruar se më 15 dhjetor do t'i drejtohet këforit me kërkesë që të vendos deri në 1000 trupa policore dhe ushtarake në Kosovë. Serbia ka argumentuar se ka të drejtë të vendos trupa në Kosovë në bazë të rezolutës 1224 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Paralajmërimet për dërgimin e trupave, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka parë si kërcënim me agresion nga Beograti, ndërkaq presidentja Vjosa Osmani ka thënë se territorin e Kosovës nuk do të ketë më kur policë dhe ushtar të Serbisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur se këtë javë do të dorëzojnë aplikimin për antarësimin në Bashkimin Evropian. Kryeministri shtoi se ka ardhur koha që statusin potencial për kandidat që u është njohur shumë kohë më parë ta kthejnë zyrtarisht në status kandidat duke kaluar në një fazë të re të marrëdhënieve me BE-n. Kjo është në përputhje me aspiratat e qytetarëve që besojnë se ardhmja jonë është brenda BE-s, krahas shteteve demokratike me të cilat ndajmë vlerat e përbashkëta, tha Kurti. Kurti shtoi se aplikimi i Kosovës për antarësimin në BE në një rënan është përgjigje ndaj premtimit të BE-s që i ka dhënë për antarësimin e rajonit nga samiti Saljaniku 2003, por edhe përgjigje direkt ndaj thirrjes para një jave në samitin e Tiranës. Krasuar me shtetet e rajonit në kohën kur ato kanë aplikuar, Kosova është më e përgatitur me legjislacionin të avancuar e të harmonizuar me BE-n, me institucionet të qëndrueshme dhe kapacitetet të plota për të përgjigjur në pyesorin e BE-s dhe me indikator më të mirë të sundimit të ligjit në rajon, ka thënë Kurti, duke thënë se Kosova e ka vendin në BE. Mira persona kanë protestuar mbrëmjen e të hënës para kuvendit të Malit të Zi. Protestuesit hodhën gurë dhe sende të forta drejt kuvendit duke thyer edhe xhamat e dyerve. Tubimi erdhi si përgjigje kundër miratimit të ligjit për presidentin. Protestuesit e quajtën shumicën e qeverisës e si marionetë të Serbisë. Ata u përleshën edhe me forcat e policisë të cilën tentuan të shpërndanin turmën duke hedhur gaz lotësiellës. Ligji për presidentin e iniciuar pak muaj më parë pas Djukanovicit nuk dekretoi për kryeministër Miodrag Lekić nga Fronti Demokratik duke pretenduar se nuk ka shumicën. Djukanovic kërkoi shpërndarjen e parlamentit, gjë e cila nuk ndodhi, por e futi sërish në krizë vendin fqinj. Kuvendi Malit të Zi miratoi ligjin mbrëmjen e SN-s me 41 vota pro. Tashmë me këtë ligj do të ketë ndryshime kushtetuese të cilat i heqin disa kompetenca presidentit. Të njëjtin ligj shumica miratoi edhe me 1 nëntor, por presidenti Djukanovic e riktheu atë mbrapsht dhe kërkoi opinionin e Komisionit të Venecias. Ki fundi të rekomandoi që të mos miratohen ndryshimet. Me ligjin e ri, presidenti do të jeti detyruar të dekretoj çdo emër që vjen nga shumica për kryeministër. Hetuesit belg kontrolluan zyrat e Parlamentit Evropian në Bruxelles pas hetimit të nisur për korrupsion. Dyshohet se Katari ka financuar shumë të konsiderueshme për të ndikuar në vendimarrjen e eurodeputetëve. Sipas BBC, ky është kontrolli 20 i kryer që nga e premtja. Ndërsa presidentja e Parlamentit Roberta Metsola paralajmëroi eurodeputetët se demokracia është nën solm. Policia belge ka arrestuar 4 persona me styrë dhe zëvendës presidentja e Parlamentit Evropian Eva Kaili, një eurodeputete greke. Katari ndërko ka muhuar akuzat lidhur me rastin, ndërko eurodeputetët u mblodhën sot për të diskutuar. Prokurorët belg thanë se para me vlerë rreth 600.000 euro u gjetën në shtëpinë e një prej të akuzuarve për korrupsion, 150.000 euro në banesën e një eurodeputetit dhe disa qindra mijëra euro në një valigje në një dhomë hoteli në Bruxelles, ndërkohë janë sekuestruar kompjuter dhe celular. Sam Bankman-Fried, themeluesi i shkëmbyesit të kolapsuar të kriptovalutave FTX, është arrestuar në Bahamas. Ka bërë të ditur prokurori përgjithshëm i shtetit. Policia ka thënë se Bankman-Fried është arrestuar për shkelje financiare sipas ligjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bahamas. Muajin e shkuar FTX aplikoi për falimentimin në SBA duke lënë shumë përdorues pa mundësinë që të tërhiqnin mjetet e tyre. Sipas një dokumenti gjyqësor të muajit të shkuar, FTX u ka borxh 50 kreditorëve më të mëdhej rreth 3.1 miliard dollar. Digur Bankman-Fried ishte parë si versioni i ri
Investitorit amerikan legendar Warren Buffett në tetor të pati pasuri në vlerë prej 15 miliard dolarësh, FTX që themeluar më 2019 dhe shumë shpejt u bë shkëmbyesi i dytë i kriptovalutave me rreth 10 miliard dolar buxhet tregtar në ditë. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë miropafshim.